Florence, deputet duke nisur nga kjo javë me një rrogë më të lartë. Si e shikoni këtë ligj? Të paktën në sytë e publikut, siç e shikoni në rrjetet sociale kudo, duket pak skeptik si ligj. Shpresoj që ardhja këtu në tavolinë do na shkëpuste disa momente nga të qenurit deputet, po tashmë do fillojmë pak. Jo, në fakt, akoma as një gazetar nuk më ka ndaluar rrugët ma bëj këtë pyetje, kështu që të falenderoj që ma bën ti, por që për 2013, në fakt, ku dhe qeverisja e Partisë Socialiste ka ardhur në pushtet, ka vendosur disa standarde që ka krijuar reformat tek pagat, që tek paga minimale, po ashtu dhe të pjesës të administratës publike, por edhe të armatës që për mua janë herojnë, mjekët, infermierët, dhe duke vazhduar më tej dhe me forcat e rendit, forcat armatosura. Kështu që rritja e pagës, që ndoshta shumë veta hamendsojnë që është për deputetit, nuk është se ka ardhur vetëm për deputetët, po për vitesh ka vendosur disa standarde. Paga minimale, paga e profesionistëve të mjekësisë, të forcave të rendit, të zjarë fikseve, të ushtrisë, por edhe të arsimit. Kështu që pagat kur ngrihen, nuk ngrihen vetëm për deputetët. Në qoftë se një shtet vendos disa standarde, duke rritur këto që unë thash sa më sipër, atëherë kjo do thotë që të ecësh vetëm përpara dhe mos e kthesh kokën kurrë mbrapa. Në qoftë se ju mendoni që vetëm 140 deputet kanë rritur rrogën, por nuk e kanë rritur profesionistëve, siç e thash, të arsimit, shëndetësisë, policisë, atëherë kjo ndoshta për sytë të gjithë opinionit publik do bënte problem. Por në qoftë se të gjithë pagat e profesionistëve të tjerë janë rritur më përpara dhe vazhdojnë rriten, po ashtu dhe paga e presidentit, apo paga e gjykatës posaçme, apo gjykatës kushtetuese, si rrjedhoi dhe paga e deputetëve, atëherë nuk besoj që kjo është një problem për opinionin publik. Mendoni që parajgjikohen politikanët në lidhje me pasurinë apo për mendjemasinë për shembull? Opinioni publik shpeshherë i etiketon politikanët si njerëz që kanë probleme me pasurinë ose ndoshta të gjithë politikanët mendojnë që janë të pasur. Realisht, jo domosdoshmërisht duhet të jesh i varfër që të jesh një politikan i shkëlqyer. Unë kam shumë kolegë të nderuar që vinë nga biznesi, vinë nga fusha të ndryshme, të cilët kanë qenë të suksesshëm në jetën e tyre edhe në biznes dhe janë njerëz shumë korrekt dhe njerëz të cilët biznesin e vet e kanë pasur e kanë krijuar pasurinë me biznesin e vet dhe jo me politikën. Po ashtu, paktën unë mbaj përgjegjësi vetëm për veten time, edhe pse kam shumë kolegë të cilët janë si puna ime që presin vetëm rrogën për të çuar në familje dhe për të mbuluar të shpenzime dhe detyrime familjare. Kështu që unë nuk e vuaj këtë kompleksitet që politikanët etiketohen me emrat të ndryshëm që për mua nuk është as pak etike, por me që po flasim në një tavolinë ushqimi dhe në tavolinë ushqimi, thuen disa dhe të vërteta dhe të sinqerta, si që gjdo e mirë e ka një të keqe dhe gjdo e keqe e ka një të mirë mbrapa. Me pak humor, për më duhet të them, në qoftë se sulmet kibernetike patën një të keqe që nxorën shumë të dhëna personale, një ndër to ishte edhe paga e deputetit, ku shumë prej kolegëve të tu Atalanta i shigjetonin, i etiketonin dhe i sulmonin. Por në fakt, pasi dollën këto sulme kibernetike dhe dollën të dhënat duke u përfshirë dhe rrogat e deputetit, shumë gazetar nuk folën fare, sepse për fatin e keq shumë gazetar punonin në 3 apo 4 punë dhe kishin ato pagat majme që nuk i deklaronin asnjëherë, por në fakt në vendin e parë e mbajtën gazetarët dhe përkundërzi deputetët mund të ishin nga fundi për shkak të pagës që kishin. Batutë të bukur kjo. Sa mirë, politikën si e shikoni sot? Si sfidë apo si shpagim për ju? Një pikë së pari shikoj si sfidë. Shikoj si sfidë në radhë parë për vendin nga i cili unë vi. Shikoj si sfidë sepse Peqini ka nevojë për një dorë nga ana e qeverisë shqiptare. Shikoj si sfidë sepse edhe unë duhet të ndjem i plotësuar që t'i kthej
besimin që më ka dhënë ai popull prej vitesh do të thoja, edhe pa diskutim është një sfidë që më pëlqen, është një sfidë që së bashku me ata njerëz atje ne do ja dalim të kemi sukses në këtë nismë që kemi marrë, që ta kthejmë vendin ton të mbi të gjitha peqinin ton, një vend më të jetueshëm, më të begat dhe më të populluar nga të gjithë njerëzit, në mënyrë të tillë që edhe njerëzit që kanë ambicie për të lëvizë nga vendi, do të kenë mundësi të krijojnë bizneset e tyre në vendin e vet, kanë mundësi të krijojnë agroturizmat e tyre në vendin e vet, kanë mundësi të shkollojnë fëmijët e tyre në shkolla të mira në vendin e vet dhe çdo gjë tjetër t'i bëjnë në vendin e vet, pasi është një vend i cili është shumë pranë kryeqytetit, është shumë pranë Bregdetit dhe ka të gjithë mirat rreth e qark edhe në aspektin gjeografik, por edhe në aspektin e klimës, edhe në aspektin e gjithë pasurive natyrore dhe ujore. Është një vend i begat nga Zoti, por nuk ka pas mbështetjen dhe dorën e duhur nga njeriu. Ndaj unë e kam si sfidë personale pjesën e angazhimit tim politik dhe nuk do rresh kurrë së kërkuar dhe nuk do bëj kurrë aleancën në kurrizë të njerëzve të mi. Hera fundit që i e penduar që i bërë pjesë e politikës? Për hir të pyetjes do doja të gjeja një herë të fundit, po në fakt nuk e kam një herë të fundit që jam penduar që jam bërë pjesë e politikës. Mund politika ka filluar ta kem një ndjenjë personale që duhet të angazhohem fuqishëm dhe realisht unë nuk jam bërë akoma i penduar që jam marrë me politikë, por momentet kur ndjehesh që keq që merresh me politikë janë ato momente kur ti kushton shumë kohë familjes, kur luan me djalin, kur luan me familjen tënde, kur je shumë kohë me familjen dhe e kupton që thu po unë ç'dua që merrem me politikë kur kam gjithë ato të mira në shtëpinë time. Edhe kjo është ai momenti ndoshta i vetëm që bëhem, po them thojza pishman që merrem me politikë. Florence, çfarë shtyn një të ri të bëhet pjesë e politikës? Shpesh herë kur jemi në pjesën e adoleshencës ose edhe më larg, kur jemi student, shpesh herë mendojmë që vendi jon duhet të bëj këtë, duhet të bëj atë ose shteti apo qeveria. Dhe që kur kam qenë në gjimnaz në fakt, jam marrë me angazhim politik, pra duke dhënë një support modest timin për forcën politike ku dhe unë jam sot. Dhe mendoja që duhet t'jepi një kontribut, në fakt unë po them edhe diçka që për shkak profesionit tim si mjek, kam punuar më shumë se 10 vite në spitalin Elbasanit dhe gjithashtu kam qenë vullnetar në disa qendra për trajtimin e fëmijëve me nevoja speciale dhe shpeshherë kur takohesha me prindrit të besojnë fëmijën, njeriu ka besuar më shumë se sa jetën. Dhe duke ndetur me to kupton që këta prindër janë heroj, në fakt gjithë prindërit janë heroj, por këta prindër të cilët merren me këta fëmijë janë heroj të mëdhej dhe heroj të vërtet. Dhe duke ndetur me to kupton që ata kanë dhe nevoja akoma dhe më të mëdha se sa thjesht trajtimi i fëmijëve ose ti të merresh për të trajtuar apo për rehabilituar këta fëmijë të cilët kanë këto nevoja të veçanta dhe nevoja speciale. Dhe në fakt satisfakcion shumë i madh është kur ti i kthen buzëqeshjen prindërve të tyre, por kupton që kanë dhe nevoja akoma më të mëdha. Dhe kjo ka qenë një nga spundet e mia në hyrjen politik për të bërë më të mirën jo vetëm për këta fëmijë, por edhe për këta prindër. Por edhe për t'i kthyer dhe shpresoj që t'i kthej një borx shumë të madh Elbasanit tim. Atë çka Elbasani më ka bërë duke më besuar, duke më bërë edhe deputet dhe një person të cilën një qytet e beson apo e vot beson për ta bërë deputet, do të thotë që i ka dhënë në dorë të ardhmen e vendit dhe të ardhmen e fëmijëve të vet. Kështu që ky është një angazhim shumë i madh për mua, por në të njëjtën kohë dhe një përgjegjësi shumë e madhe që shpresoj dhe lut Zotin që t'ia kthej këtë besim ashtu siç e meriton Elbasani dhe Elbasanllët. A mendon që e gjetët politikët ashtu siç e kishit parashikuar në fillesa tuaj, flas? Pa hyrë në politikë ose pa qenë pjesë drejtuese, po e quaj veten edhe pse ne jemi, siç e tha dhe kolegu, ne jemi në shërbim të qytetarëve, jemi njerëz thjeshtë, shkojmë, bëjmë pazare, jetojmë me shoqërinë, me miqësinë, shkojmë palestër, luajmë futboll e tjerë, gjëra të përditshmërisë si çdo njeri normal dhe i zakonshëm.
nuk e gjeta ashtu siç e mendoja, sepse mendoja që kur të hyja në politik, mjaftonte vetëm dëshira dhe vizioni për të ndryshuar diçka nga politika. Por në fakt duhet një vullnet i hekurt, i paluajtshëm që ti të arrish ato objektiva që do të arrish për të mirë të qytetarëve. Dhe në fakt politika jo pa dashje apo me dashje nuk dua t'i vë një emër, po për shumë se 30 vitesh nuk ka qenë në lartësinë e qytetarëve që do donin qytetarët. Dhe ne jemi pengi shumë veprave të bërë nga politikanë para ardhës apo të mëparshëm, kështu që të çbosh diçka që është bërë gabim është shumë herë më e vështirë se ta bësh nga fillimi. Kështu që duke pasur këtë lloj ngarkese, nuk e kam parë politikën ashtu siç e kam parë pa hyrë. Por në fakt kjo më ka bërë edhe më të fortë për të vazhduar përpara, sepse dua që vendi tim t'i jap më të mirën dhe fëmijëve të mi të jem krenar kur t'i afon të tjerët në fakt që babi jot ka arritur të bëj këtë, pra të bëj diçka. Dhe unë në fakt shpeshherë e them në përtakime edhe tavolinat ngushta po edhe miqësore. Si çdo prind do dëshiroje që fëmijëve të mi t'i lija diçka. Por kjo nuk është në dorën time. Por diçka është në dorën time. Dhe shpresoj që t'ja le. Emrin e mirë duhet t'ja le fëmijëve të mi edhe pas që shpresoj që Zoti më le t'i shijoj fëmijët e mi për një kohë gjatë, por duhet t'ja le edhe pas mund mos jem në këtë jetë, duhet t'ja le emrin e mirë. Kjo është në dorën time dhe kjo është motivi im në politikë. Të punoj për vendin tim, por edhe t'i le emrin e mirë fëmijëve të mi.